Kështu? Për shembull, që që kjo, në rasti konkret UV-në nuk kam as, e shpërthen ai me ne. Po që është UV? Endrit Muça, shoutout në këtë video. Shumë faleminderit që ke komentuar i pak. Bëhem ti si ky djaloshi me shoutout videon tjetër. Ma shpejt se s'ta kanë zënë në komento. Edhe vazhdojmë me video. Për dini shka që kjo? Edhe Uvejzi nuk e di shka që kjo. Bashkë kam e këshyr, a e din Uvejzi se shka që kjo është. A e tash bashkë kena me test. Me thamë kë kena lanë. Këtë qëtu edhe Uvejzi prej një distancë prej që aty kam me qëllu se shka. Shka të kom? Boss be! Të lujtë soni një këtë takullore. Gjitha sheqer ka më të bo tipe. Koko, hecet. Hec. Qyre, mas me e, kom do ku pamin, do me thonë, në shkamona, u vizi nuk e të e pa. Tash kam u largu edhe keni me pa se sa është i sakt. Musham. Musham. Për musham. Musham për bazen. Ku të po që kujt e po musham për bazen, hajde. Ku? Ku që këshire? A s'ke kthime? E kena ble një musham për bazen, o vesh? Që varet për haq, që varet për haq. Që varet për haq. Që ti varet? Unë që parët t'jap dorën. Po, që parët t'jap dorën edhe ki budalla. Apet më jap dorën, okej, mund të që. Mo, se qel. Mo, se sa jo një. Ku veç e kena mo shtu për dekor. Ik. Mos e qel. E çka ka tre? Sa sati? Ku e she? 1:28. Oh, wallpaperi! A mund tash Spider-Man një? Si? A s'mundet? S'mundet. Wow, çfarë wallpaperi? 1:28, a? Edhe unë e kam një... Unë e kam një sen për ti. Do më thonë ka dikun 4 e gjys, 5, sfidoj u vezi me një challenge shumë të fortë. Që dore? A e gati? Me u të Në pet sa hotit sfidoj një challenge futboll unë e ti. Ti ki me hu, po të Ha? budallat. Hajde shumi. Që ku e kom lanë edhe topin. Edhe në pes sa hoti e fitoj u vezën. U vez, a e gati me ta qa? Qy si gati me ta qa be? Ti ki me hu. Unë e kam e hu. Me dëshmije. Kjo video jetë dëshmi. Ma pësangët e shojnë këtë video. Kam me këput, ma në me. Sillu 5 herë edhe shuto drejt gollit. 4. 5. Hamza vs Uvejt. Sa është mush uj? Uj që i freskët. Po uj i gërqav, të më thonë. Gërq. Edhe Hamza do me hi. Me hi me krye, ama jo njerë do të me laku. Po, kocit në najka. Let's go! Një, dy, tre. Viva më gjithë me një, më thënë janë për dalë. E shka? Veç bojnë nga dhe del për del. Hajde, një, dy. Kaka! Kum, kum. Po tash, shkjo më të shtë. Shti të shalë në mbati, jesë. Qit, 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 po panik, po. Ok, të më dhe pak vetë dhe në shimi pas pak në një me. Gërcu. Ke, e mora tripodin këtu që më inqizu ma mirë, mirë po e mora edhe që topin këtu që e kena blej në Gjilan, kush e ka pa vlogin e din. Edhe kena me provu me bo si në testi që i gjyshin kurzit, bum, shkrin, ding, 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 ding. E që është me provu me bo këtu. A bo, ta s'bo, nuk i di ma hupi dilli. Hupi dilli! Që vish pak dill. Kush për këshi vlogat, e din se shka dhe me thonë ke puna e dillit, kur të hin Hamza mu lam bazen. A e tash ta montojna kamerën në tripod. me ja që këtu. Oh, peka! Nuk peka për një ujë. Ku të qire shnon? Messi, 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 u. Që do më thonë, topi është këtë mrena në ujë që. Që ku jam që apune me gërfin hije. Këtë mrena në ujë topi. Sëri ka topi për me ujë, qëfar topi o mërë kjo, dost. Okej, po njerëz, sa e krytëm një video. Mirë po me neve kena normal, Uvezin edhe Linin, a keme thonë nëjsen për vlog. A ju kam për malli me po Linin ajo? Ajo, keme thonë nëjsen për vlog. Hajde. Mos harroni me bo like e subscribe, Hamza. Për një kinge. Shko me po, shkruj koment? Kinge. Kingi. Po gjithmonë. A jam për me Kinga? Po. Ha? Hehe, faleminderit. Kështu që edhe Blini keme neve. E provuam edhe në fund challenge-it Blini me bu një shut. A ke rënë? Po. Shumë rënë ke, ha? U sile. Men të me të shumë. Të mirë që mend, ha? Face! Shoot, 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 shoot. Wow, jo, me krije, që ashtu. Dilli round, challenge round, edhe kom, këtë round. Okej, po, dilli të rapengu. Po si do që tjetë, na jemi pas pak. Okej, jam të editu qëtë video edhe e thira Ovezin veç pak. Trusa okej? Qërë do me thonë video? Jo. Po e të jemi të. Valla e di. Apo që që sill që ka shpejt? Ha? Ha? Apo që që sill demek që ka shpejt? Okej, për një sot i 7 e diçka. Unë jam të e këshirë videon që e po të marrë të kom editu edhe tash e ka postu kjo video. Edhe për momentin është të pëlqy shumë, faleminderit shumë. Komentoni poshtë se çfarë video tjera, çfarë challenge tjera keni që me po mes meje edhe Uvezit. Unë Uvezit u shty. Ta fitoj pak. Ta qa, edhe për e kena bu do prank atë vogël, kështu që kena mja bu një prank atë më gjigant. Okej, okay, shumona, këshine sa grada e temperaturës, këshine sa nxehtë tash. Këshine Uvezit. Tu lujtë sonin këtë nxehtë. A këshine shka bën Hamza kur nxehtë. I thash Uvezit, dhe ma tripodin se ja të shku në bazen, edhe kapin ai kind fort, ai incizim të mirë, edhe Këshine ka tripodin. Ja. Kire ku e vjerë. Se pritam ma pru tripodin poshtë, edhe e vjerë për grindera tripodin. He, uvejde. Teknologjia, po, budallakja. Ke, që e bazeni, dhe me thonë që kjo mushama që e keni po në vlog, e sa e madhe, opala! Pa doj me toja, për mi lidh për këta hekrat. Luja, babush, luja! Okej, për njerëz, e kum marrë qëtë jastik, që është me fryme, me ajër. E kum fry, edhe kam me shti në bazen, kam me nuk kryet në ta, edhe kam me nejt. Opa. Se mos e doj ko? Ah, ha, ha. E don, e don. Ku pas na shku? Oh, i. Valla, më i kam bërë. Për shembull, që që kjo, në rasti konkret, u vejnë nuk kam rast, se shpërthën ai me ne. Po që është u vejnë, shumë në koment po. Edhe shumë në koment, unë që kja stik, me mbjetu, Ti i thu vezi për mi, ec për tlen. Qysh me bo se thonë me ku të shtëpjo. Ta, syzat. Ta, qëto. Aha.